Presidenti Serb Aleksandr Vucic dhe Milorad Dodik, presidenti etnitetit Serb të Bosnjë Hercegovinës në Republikën Sërbska, do të zhvilloj një takim të përbashk të autoriteteve shtetërore të të dy vëndëve. E kam dëgjuar presidentin Dodik me vëmëndje të madhe, lidhur me të gjitha zhvillimet në Republikën Sërbska dhe në Bosnjë Hercegovinë dhe emi pajtuar që të organizojmë një takim të të gjithë trupave shtetërore të Serbisë dhe Republikës Sërbska në teritorin e Republikës Sërbska sa më shpe që është e mundur, ka shkruar Vucic. Takimi në mes të Dodik dhe Vuqi që zhvillohet në kohën e rritjes e kritikave të faktorit ndërkomtar nda i Dodik kryesisht për shkakt të deklaratave dhe vëprimve të institucioneve të këti etniteti që konsiderohen destabilizuese për shtetjen e Bosnjë e Recegovinës. Së fundi, Qeveria Republikës Sërbska ka miratuar ligjen për mos zbatimin e vendimet të gjukatës kushtetuese të Bosnjës dhe që të mos i publikoj vendimet e përfajsuese të lartë të bashkësis ndërkomtaren. Në takimin mes Vucic dhe Dodik ishte i pranishëm dhe patriarku i kishës ortodokse serbe por firie. Ky u pranua dhe propozimi presidentit Dodik që ceremonit në ditën e përkujtimit të të gjithë serbe që vdicën dhe u internua në aksionin armatosur Stuhia të mbahen në prijedor qytet në bosnjë hercegovin Operacioni stuja u zhvillua me 5 gusht ditë të cilën Kroacia e feston si fest shtetërore. Operacioni stuja përfundoj me hyrën e ushtrisë Kroate në qytetin e Kninit dhe ngritjen e flamurit Kroat në Kalane vëndit në aksion morën pjesë rreth 130.000 pjestar të forcave të armatosur nga pala Kroate, që nga viti 2000 kjo ditë festohet dhe si dita e forcave të armatosurat të Kroacis, ndërsa Serbët e kanë ditë për kujtimi për ata që humbën jetën dhe u internuat.